Nga sa keni deklaruar? Për më se 2 orë, kryeministri Rama dëshmoi në komisionin hetimor të drejtuar nga opozita për marrëveshjen e qeverisë shqiptare me kompaninë çeke ÇEZ. Rama tregoi në mënyrë të detajuar se pse u zgjodh rruga e zgjidhjes së konfliktit me mirëkuptim dhe jo ajo e arbitrazhit. Konteksti në cilin e morëm detyrën impononte një ndërhyrje sa më të shpejt për një situatë që ishte jashtëzakonisht e komplikuar. Mos harrojmë që në tetor 2013-ës humbjet ishin rreth 50%, 49.6% qytetarisht. Mos harrojmë që situata financiare ishte ajo që ishte dhe u detyruam të thrasim zjarfiksit e FMN-s. Mbi të gjitha rrezikonin një kolaps energjetik dhe financiar, pa diskutuar faktin që nuk kishim asnjë shans të merrnim asnjë lloj mbështetje për të bërë investimet që faktikisht e morëm dhe po i bëjmë fal kësaj zgjidhje. Deputetët e opozitës thanë se avokati zgjedhur nga qeveria kishte rekomanduar të shkojë në gjykatën ndërkombëtare pasi kishte shanse për të fituar, por Rama sqaroi se ky ishte vetëm një opinion që u shqyrtua nga grupi negociator, i cili arriti në përfundimin se zgjidhja më e mirë ishte marrëveshja. PD insistoi dhe në lidhjen mes këtij vendimi dhe statusit të vendit kandidat. Për herë të parë, Rama sqaroi përplasjet që ka patur me Çekin për këtë çështje. A do të qëndronte qeveria çeke deri në sekondën e fundit në pozicionin bllokues, sikur marrëveshja mos ishte zgjidhur përpara votimit, apo jo, këtë nuk e di. Por ekziston mundësia që qeveria çeke të përdorte veto. Kam informuar disa nga vendet kryesore anëtare duke i quajtur të papranueshëm presionin e qeverisë çeke dhe ambasadores çeke i kanë bërë qartë që me presion nga unë, jo ju, po bashkë gjithë bëni, s'merrni asgjë. Ajo që ne duam, dhe kjo nuk është sekret se e tham, është marrëveshja me mirëkuptim, por marrëveshja me mirëkuptim do bëhet pa u lidhur me këto konjunkturat e tjera. Kam folur me kryeministrin çek, nuk më dhe kam fol, mos gabohem 2 herë. Një herë e kam takuar në një nga ato takimet ndërkombëtare, ku e ka parashtruar si shqetësim, po pa nxjerrë këto historitë e vetove, dhe kam folur në telefon, por mua personalisht nuk më është përdorur fjala veto në mënyrë të prerë. Po më është lënë qartësisht kuptohet ajo që thash, dhe unë i kam lënë qartësisht kuptohet që ne duam marrëveshje, po presionin bëheni në një vend tjetër se ne shqiptarët jemi pak si të çuditshëm. Në fund të mbledhjes, Rama vlerësoi ecurinë e komisionit duke shkëmbyer dhe batuta me kreun e tij Edmond Spaho. Besoj që kjo ka qenë seanca më konstruktive e këtij procesi, dhe kjo është merita juaj në radhë parë, po edhe pak merita e dëshmitarit, dhe ju uroj suksese në jetë realisht, po mbi të gjitha ta gëzoni vitin e ri, të kaloni mirë me familjet tuaja, partisë tuaj nuk i uroj asnjë sukses kuptohet, po familja, shëndeti, të afërmit, të dashurit, ju urojmë vitin e ri dhe veçanërisht ju urojmë shumë sukses në jetë.